Derisa në Ukrajin dhe Moldavi po festohen rezultatet nga Bruxelli, zyrtarët e maqenisë së verju të këthion me shgënjimin e priturse dhe më tutje nuk mund të levizim as një hap në rrugën drejt antarsis në BE, pasi nuk u realizua kushti për ndryshimet kushtetuese. Po qëfar më tutje? Kryministri Dimitar Kovacevski thot se edhe kras në ngecjes e negociatave, BE ka dera në hapur për ne dhe se pas miratimit e amandamenteve kushtetuese, do të thiret konferenca e dytë ndërqe për hapen e kapitujve të negociatave. Пр ндерпререне процесит, Ковачевски парсарити се фајне ка воморо мора да помене, ме блокими на ндрушиме ве се да на факт на упарсарит Букурештин гавити 2008. Заклучок, кристално јасен, Konkluzioni i qartë për të cilës që e qartë se në Bruxelles në u përsërit Bukureshti 2008, përkatësisht e njëta ta parti politike dhe njëherë blokoj rrugën e maqyunjës e veriut në proceset eurointegruese. Blokada e procesit eurointegrues të maqyunjës e veriut ka emër dhe mbi Kjo është vëmëro dhe pëmëne. Me gjitha të aje është i bindur se dheri në 2030-ën do të bëhemi antar të bëhes. Ove proces nema dhe zavërshim. Ky proces nuk do të mbaroj. Procesi i amandamenteve në kuvent filloi dhe un jam i bindur se maqenia e veriut ka forcë politike dhe njerëz me vizion, të cilët do të miratojnë atë vendime edhe pas hapjes së kapitujve, deri në 2030 do të bëhemi antar të BE-s. Por nën në kryetari i VMRO-DPMNES Aleksandar Nikoloski në intervistë në Klik Plus në televizionin 21, po hon se mos votimi ndryshimeve kushtetuese nuk është arsyeja për mos fillimin e negociatave, por krimi dhe korrupsioni të lartë brenda pushtetit nuk bëhet fjalë për bulgar Pelerin, tha Nikoloski. Kjo po shiet nga fakti se në prak të negociatave janë Ukrajina dhe Moldavia, vende për të cilave njëra është në luft, ndërsa vendi tjetër ka teritor të pa përcaktuar. Disa kërë i qytetet të madhat të vendeve Europiane mendojnë se Macedonia nuk është e gatsh me përfilimin e negociatave, për shkak të nivelit të lartë të korupcionit dhe sundimit të së drejtës. Dhe nëse janë të bindu se Macedonia meriton negociata me bëhen, problemin me Bulgarin do të azgjidhin brenda një paraditeje ose pasditeje. Nikoloski tha se si gjatë periudhës së kaluar në Selinë Vëmëro do të erdhën shumë diplomat që t'i bindin për t'i votuar ndryshimet kushtetuese, por ata nuk pranuan. Ndërkohë nuk ndalet ofensiva diplomatike ndaj partisë më të madhe opozitare, të mërkurën kancelari gjerman Olaf Scholz. Në seancën e Parlamentit Evropian e thirrë opozitën gjermane CDU të reflektojë te partia si motor Vëmëro do që ta bindin të votojnë për ndryshimet kushtetuese.